Ska lën shkrimtar shqiptar pa përkthyer. Fatos Kongolin, Yljet Eliçkën, Besnik Mustafain, Virgjil Muçin, Ardian Kyçykun, Ardian Drecën, Sonila Strakoshën, por edhe më të hershmit, Jakov Xhoxën me Lumin e Vdekur, Petro Markon, romani të cilit Qyteti i Fundit, del në tregun italian në tetor. Kush ka talent të shkruaj dhe do të njihet në tregun italian, e ka një derë të hapur te ish besa editrice, tani e quajtur Besa Muçi. Por çfarë ka bërë botuesin Livio Muçi të doj kaq shumë autorët shqiptar? La casa editrice Besa, prima Besa, adesso Besa Muçi. Shtëpia Besa Muçi nuk ka filluar dje të merret me letërsinë shqipe, por që në vitin 1991, kur unë kuptova që ky realitet do të shpërthente edhe në Shqipëri. Bashkë me Birkena Çabej krijuam shtëpinë botuese Çabej. Nisëm të botonim autor ekzistues si Kadare, Agoli, Kongoli, botova librin Vendi i Shqiponjave me nën titullin Nuk janë refugjat. Sepse doja t'ju shpjegoj italianëve se shqiptarët kanë edhe kulturë dhe të rëndësishme, e sot ata kanë zbuluar qindra autorë shqiptar, tani të gjithë e dinë. Sigurisht që leximi s'është në vend të parë as në Itali, por ata që lexojnë kanë një sistem e duhet të kenë një sistem sistematik ekspozimesh të kulturës shqiptare dhe rezultatet janë. Cos'hanno di attraente questi autori che vengono dall'Albania per gli italiani? Çfarë kanë kaq tërheqëse autorët shqiptar për lexuesit italian? Una cultura, una letteratura molto molto profonda intanto. Për mua autorët shqiptar të cilët i kam njohur vet, i kam miq e nuk është se më tregon kush për ta. Sjellin një letërsi të thellë përkundrejt një letërsie të sipërfaqshme perëndimore që është shumë e përhapur. Për shembull, Tom Kuka ka rrezgjuar mitet shqiptare, Virgjil Muçi prallat shqiptare që i bëjnë mirë shpirtit të popullit italian, kulturës italiane, shqiptarëve të Italisë. Dua të shkoj tek rrënjët e kulturës shqiptare pavarësisht diktaturës, duke përkthyer jo vetëm klasikët, por edhe më të rinjt, duke salduar këto dy breza. Shqipëria duhet të dalë nga sindroma e komunizmit, mirë që u botua për komunizmin, por tani mjaft. Duhet të ndryshojmë faqe. Shqipëria duhet të tregojë se po bëhet një kulturë e re. Adesso bisogna che l'Albania dimostri concretamente anche nel campo culturale di avere una cultura nuova.